Mirëmbrëma dhe miserdhët në vizionin e pasdites, si cili është shëndëruar në një fest të vërtet. Në fakt, Halloween-i është festa që 31 tetori ka vendosur në kalendar, por në fakt kjo fest i ndan pak njerëz, disa janë kundra, disa janë pro, por ne sot kemi vendosur ta festojmë edhe falenderojmë në fakt edhe Balloons & Party për këtë dekor kaq të bukur që na ka ofruar sot. Ndodhet në rrugën e Kavajës dhe unë ju ftoj të shkoni ta shihni nga afër. Megjithatë, ne sot kemi ftuar disa njerëz që janë maskuar, janë veshur si për Halloween. Unë sot jam munduar të bëj diçka të veçantë edhe pse nuk jam bërë shumë me grim, por megjithatë unë do jap mirëseardhjen të ftuarit të parë. Në fakt janë çift edhe ata janë më së të futur, le të themi, tek grimi i Halloweenit. Janë Gjimi Beqiri dhe Klodiana Ismaili. E jani. Mirëseerdhët. Jeni të grimuar. Ja ti shoh pak. Ktheuni. Na vran. E ke bër vetë? Mirëseerdhët, si jeni? Kalot mirë. Mirë. Kush ju ka vrar? Faktikisht një kolegja jonë që... Kolegja jonë që meret me këtë punë. Edhe na vrau. Ju ka vrar të dy. Se më duke se ti je kundra Halloweenit? Nuk është se di, se kam paka shumë, nuk e kam idin, se kam festu ndo njërë, po... Po së do të festojmë. Ta festojmë që jo. Se jo. Së bashku. Mund të ulim të Koltuku, që të presim edhe tëftuarit të tjerë. Êshtë Angelina Kotori, është blogere, Angelina Eja e Dashur, ti sot je bërë... Mirë se të gjeta. Mirë se erdhe. Angelina është veshur, është grimuar. Në fakt, unë kam bërë pak një miksim për të sjell pak dhe trendin, që të jem pak edhe vetë Angelina, po dhe një detaj i vogël, si që është këtë qarë. E ke bërë vetë? Paka shumë po. Paka shumë po. Se shumë e tjeshtu që... Apo në YouTube sua gjendën... Në YouTube qëfar nuk gjendë, është për dhe vlogere shqiptare ka plot, që i kemi dhe më thjesht i gjendë në Shqip, dhe i kemi dhe produkte të këtu, që përse jo... Super. Vetëm ta duash, ta festosh, dhe arinë... Ti e feston? Varet. Do flasim. Mund t'ulesh edhe ti. Ndërkohë që kemi edhe moderatorin e Nextit, është Elvin Nuhu, i cili po vjen edhe ky maskuar i grimuar. Elvin, si e, mirë se erdhe. Ha, që është kjo? Para është rrugës për vija, u shkita, u qora, u bëra. Je bërë, okej, edhe ti e feston besoj, disi, tenton. Aty, jemi në rrugë në midis të tjera. Okej, ja të ulemi, unë po vendosëm tek pozicioni im, si që thash, kjo dekor është nga Balloons & Party, të cilët i falenderojmë që e bën shpejt këte dekor, sepse ne në fakt jemi emision serios, po sot do jemi pak më të gëzuar. Mirë, të filloj pak me qiftin sepse... Dhe i përshtatemi festës. Ju shoh që jeni në fest brënda, por që jeni pak skeptik. Sa një më thoni të vërtetën. Jo, se Gjimi thaj që jo, unë se festoj. Jo, nuk është se jemi, të pakton për mua jo. Se jo, kjo 31 tetori është quajtur dita e shpirtërve. Po. Dhe ideja jo ta festojmë, por që ti... Ti bashkohemi... Festës. Tani, kjo e vrara në grim, është sepse e kërkon gjithmonë Halloween, apo keni dashur të thoni diçka? Lidhje me punën, desha një ngëshërë, për thënë drejten, duke kam në një e tjetën, unë me briske me ngëshërë, kështu diçka. U vram. Jeni fix për të. Po për efekt kohës, nuk arritëm do të me realizu. Ju tani, ju jeni dhe prinder në fakt, dhe do doja shumë të dija nëse këtë festi ja keni mësuar fëmijëve dhe çfarë i keni thënë. Vajza e kupton shumë mirë, sepse 7 vjeç edhe në qëtë e kopshti, në parashkollore është mësuar me festën, por edhe e feston. E feston? Fëmijët më shumë. Vishën edhe grimohen, apo jo? Me shumë dëshire presin këtë ditë. Ju s'keni fëmijët? Se djali se kupton akoma është i vogël. Është i vogël. Gjimi, qëfar të kanë ardhë njerëz të kju edhe për të kërkuar një grim të caktuar apo një model? Zakonisht. Vinë vete me rrugullu flokët, bëjnë gjyrat veçanda. Qëfar gjyrat kanë bërë? Po, zakonisht, ne i ka bërë kjo Jokeri, ne ka marrë më qafë. Tendenca Jokerit? Po. E kanë bërë si vjetë, po. I ke bërë gjithë Jokeri, ma gjino sa njerëz janë si Joker në për Tirana e sonte, e? Pa tjetër, sot vete me... Sonte vete? Pa sot. Elvin, ti the që tani besoj nuk e feston shumë, por që... Shumë, jo shumë, në e thëm pak.
çfarë din për Halloweenin ti? Sa informuar je? Për Halloweenin di domethën atë që di pjesa më e madhe shqiptare. Domethën është një festë që ka marr kohën e fundit në Shqipëri, ka filluar të festohet, se më parë nuk festohej. Edhe kohën e fundit prapë, ajo ide e Halloweenit është hajde bëjmë një party dhe hajde ikim kërcejmë. Të veshur prapë bukur, jo të maskuar ose të trukuar, le të themi. Po që kohët e fundit ka marrë dhe më pëlqen si fakt, sepse kam thuar të dalin njerëzit rrugëve kështu dhe nuk e kanë më përturb. Kështu që më pëlqen që të pëlqen kjo gjë. Po, unë thash në fillim që i kanë darë pak njerëzit kjo festa, pak disa thonë nuk i përket kulturës tonë, festë ose të ndryshme, kemi dëgjuar arsye të ndryshme. Çfarë mendimi ke? Është kulturë e përgjithshme, nuk është se është një kulturë amerikane ose është kulturë italiane, gjermane, themi, është një kulturë botërore që avash po vjen edhe në Shqipëri dhe shqiptarët kanë pasur të më parë që nuk donin të dilin rrugëve kështu, se është turp, duhet të vishemi bukur, për të vajtë në fest, në blog, duhet prapë të rregullohemi mirë, dhe nuk dalim dot me të çanë për fytyrën për këto. Po që thash, kohët e fundit kanë filluar që shikojnë njerëzit shumë, dhe sidomos si thave kolegu për pjesën e veshjes së Jokerit, kanë filluar gjithë si Jokeri. Edhe unë doja të bëhesha si Jokeri, po. Kishe koti? Jo, po bën të gjithë, kështu që thash po e lë. Nuk po vishem dhe unë, se do dallohemi dot pastaj. Imagjinoj, janë mbushur aq shumë se s'do dalloheshim. Dhe ko Angelina në fillim më tha që unë sot tentova të bëhesha pak ti je Angelina. Po, ideja është se të kundërshtoj pak në një pjesë, me, që thuaj që më parë nuk vishesh, nuk dilin. Pak të nun e kam festuar aq shumë 10 vite më parë. Do 10 vite më parë kam qenë adoleshencën time. 14, 15, 16 vjeç, 3 vite rreth un Halloweenin bashkë me shoqërinë time e kemi festuar shumë mirë dhe kur them bashkë me shoqërinë bëheshin pak të 12 goca. Ku e bëni me radhë një vit njëra si cowboy, sepse shikoj djajmë me qëse të mbush mendjen. Jo, e kuptoj, e di, ti je ka pas majoranca me thon, ka qenë një pjesë po ndoshta sot mendoj se është si thuaj ti se sot një pjesë shumë e madhe e ka për zor që dali kështu si qemi ne këtu dhe për shkuar në një klub. Më parë nuk kishte. Sa vjen në Tiranë bëhet pak lëmsh në këtë gjë që disa e kanë për siklet, nuk vishen dhe thjesht janë me idenë që unë nuk e pëlqej Halloweeni dhe po dal e kuruar etj etj, por për mendimin tim më imos dil, qëndron në shtëpi, dil dhe bashkohu me turmën. Bëj deti një zhgaravin të vogël ose si zam. Për shembull, në vitet e mia të shkuara unë jam bërë një cowboy, se një herë vampir, një herë si angjël, një herë si zam, domethënë i ka patur të gjithë. Jo, kam luajtur vërtet mirë, sepse besoj se kjo është ideja e unë më nuk e festoj. Sot për shembull nuk do e festoj që të dal. Përse? Nuk më pëlqen, ndoshta nga që e kam festuar më parë dhe e ke arritur kulmin, besoj. Do u maskova mjaftuesh. Jo, po ti duhet thojë sot po që un vazhdoj e festoj. Patjetër, unë në shtëpia ime, tek shtëpia ime e kam arreduar, kam marr disa kunguj të vegjël, patjetër i kam marr disa siç janë Krishtlindjet edhe Viti i Ri ose festa tjera, këto simboliket patjetër që po i përqafoj shumë. Dhe për në YouTube-in tim gjithashtu e bëra një video ku ju sugjerova disa vajzave të reja si të visheshin me veshje të gatshme që gjenden në përqendra tregtare. Si murgesh, si... Ku synove më shumë ti? Çfarë tipsa, le të themi, ide shikuesve që ke? Në fakt, unë zgjodha disa veshje në një X dyqan, ku ishin veshje që më vonë me pak teknik ti mund të kthesh edhe për një fustan clubbing, pra një fustan velvet me një jak të bardhë, vendosim një shami të zezë dhe kështu mund të bëhemi murgesh. Do në disa, thjesht. Po, disa tipe të tila që jo të gjithë duan të shpenzojnë dhe të thonë që nuk dua të blej unë një X veshje vetëm për Halloween, sepse e keqja e kësaj është se ti nuk mund të vishesh përsëri vitin që vjen ashtu siç ishe veshur vjet. Se? Nuk e di, është ajo kultura që çdo vit duhet të bëhesh ose ndoshta e kam patur unë në shoqërinë time që ndronim harroj njerëzit, kalon një vit, nuk e marr më si e veshur. Arkiv foto. Sa ti në Instagrami? Më vonë, më pas edhe te grupi shoqëror këtë gjë bënin, ndronin personazhet, ndronin rrobat vit për vit. Ti cowboy si këtë vit, unë angjëlli dhe këtë gjë bënin. Ne mirë. Klodiana, çfarë diti për Halloweenin? Unë di që është dita e shpirtrave, ku dhe ne atë ditë duhet të bëhemi si të vdekurit. Do të thonë, kanë të gjitha llojt pse kanë vdekur, janë vrarë kështu, kështu që kush ka të afërt vetëm varreza. Do të thonë, dhe mënyra që vishen këtë mënyrë, me sa di unë, thash, kjo është një që ka ardhur tani në Shqipëri, ne nuk jemi rritur me këtë lloj feste. Ndaj shumë njerëz nuk e pranojnë. Dhe shpirtrat kthehen në jetë. Zhvendosen dhe dalin njerëzit në mënyrën... Dhe ne bëhemi njësi si ata, do. Edhe bëhemi njësoj, ose dhe i trëmbim. Shpirtrat e keqë, ndoshta ne i trëmbim.
kaq di un. Kjo është fakt. Është mirë që ta provojmë në një moment jemi dhe ne të vdekur, në thojza. Jemi njësh me ta dhe mos e dallojmë. Ne jemi të një lloj tek e fundit dhe ne një ditë. Kjo fest në fakt ka si kur e fjalë frikën. Të ju pyes frika juaj më e madhe cila është, do më përgjigjeshit Jimmy? Unë diçka e kam frikë, po tani frikën më të madhe me qënë se jam bërë print. Do me thënë frika ose fobi ndaj gjerë prive. Kurse frika në jetë që më trëm, tani që jam bërë print, do me thënë vetëm të kemë mirë fëmijë. E ke aty, do me thënë, në fokus. Do me thënë, fokusi është tani të fëmijë. E një, Jimmy, do së ushtë njëtë njëtë njëtë? Po njëtë e jetë. Përvesë e kësajtë, përvesë e fëmijëve, qëfar frike ke ti nga jetë? Po s'kam asë një frike. Asë një frike? Interesante. Qa frike mund ishtë? Elvin, ti do kesh frik? Frik jo të themi që obo nuk e shof do të mose, me të vërtet ajo fjalla frik, po që kam fobi ose më sak nuk duroj do të pjesën e insekteve këto, nuk thjesht vetë nuk jam ashtu, kurse për frike për këto më shumë të pjesë e filmet do flasë që filmat horror të sinat të frikën e tyre që jo do të trëmbesh, nuk trëmbem nga to. Jo, e kjo të adrenalin, një... Më shumë t'japi me vërte adrenalin sa të frikë. Se frika, nuk jetë frika jo. Të frikshme në njërë. Të ngreja të adrenalinën, kur është e. Deri diku. Deri diku. Jo, aty rritë ato. Jo, shdo film ka. Angelina? Një frikë, fobi, e të shmeshme do të në qënë. I kemi ndarë ta një frikë dhe fobi. Flasim njërë për frikën. Po flasim njërë për fobi, nga heqa. Ok, që të duash. Zide vetë. Mint, jo rej. Mint. Jo, jo rej, kam vërtet fobi. Unë ngellë dhe më meret frima në momenti që e shikoj diçka një miqet. A lezet si mi ju e ma ndorë. Jo, jo. Si duke gjimi se pas ka problem mi. Jo, a i thashë nuk ka asgjë fobi, po mint janë shumë, nuk e di. Jo, frika është e neveriqme. Gjarë, për si që e diskutojme, është e neveriqme, e thëndërinë. Dhe miu është në neveriqme. Ne po flasim kavjet e bardha që mbajnë në kafa. Ne po flasim për miu në kusetave. Bravo. Po të neveriqme jam, po deri diku. Shamacet jam për sot tjera. Deri diku. Dërkoj që frika me madhe është frika e vdekjes. Do në kam pak të... Besë gjithë njerëzia e ka këtë... Disa nuk e kam problem, disa mendoj se është procesi jetës dhe pa dushim, po është... Se di, të kap si gjëndja angthi që nuk do shosh më njerëzit e tu, nuk do hecesh më para, nuk do jenë gjyra, nuk do jesh më, ka që do harohesh. Kjo është frika jote me madhe. Mirë, ne kemi zjedhur disa foto në fakt, janë disa nga VIP-at... Të jashtëm, le të themi, s'kemi marrë akoma fotot që kanë bërë VIP-at tanë, dhe t'i komentojmë që si janë veshur. I shohim tek monitori. Fotoja e parë është Nicki Minaj, më duket? Po, edhe burri, Kenneth Petty, si Joker. Ja, Jokeri është... Jokeri është... Direkt me Jokerin e kjo. Tam, aty jemi. Si e shihni? Veshje interesante. Angelina? Veshje interesante. Të pëlqen? Edhe maskimi ka dalë perfekt, ndoshta dhe... Maskimi është diçka... Joker. Më shumë e bukur se sa... E frikshme. Jo, Joker jo është e frikshme, në faktja. Jo, nuk e kështë mëraj shumë mirë. Nuk supozohet e ke frikshme. Duket si kur e ka zbukuruar. Si është maskim, po. Maskim. Sepse këtu kemi dhe faktin që këtë bëj shumë... Mënyra e të frikshuarit, se sa... Më shumë trembë... Së ka themun... Të trëmë... Kur shikon diçka me gjakë? Jo, nuk ka... Jo. Këto maskat e fëmijëve, Halloween, që janë këto? Po. Halloween, këto... E më këto... Karnavale. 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 Këto e fëmijëve, kër i festojnë këto e fëmijët që i kanë fobi, këto... Klon. Kloni, bravo, kloni. Në shumë të frikëson kloni, se sa... Po, Jokeri është më afër klonit. Mirë, nuk ju trëmbi, Nicki Minaj, kemi i tjetër foto, shpresojmë që këtu të trëmbeni, të shojmë qëfar kemi. Kjo pas ka qëndruar dhe bukur, dhe... Bukurie frikshme. Bukurie frikshme të mamë. Po, të merë në qafë. Black China. Tani është thjeshtë maskuar dhe... Nisa, edhe me pjesën e aksesorit që ka të reguar dhe një lullet djeli dhe një... Një... Kafë. Kafë. Presë. Po. E këndshme. Si e interpretove, Klodi? Kafë, shpresë, lullet djeli, po. Presë, një gjëtë,
Ka dhe vdekje dhe jetën. E vdekur dhe fiks. Dhe me thëmë për mos trembur fare, ka kriju i ka dhenë dhe e dielin ndale se jemi djallë, po për tjesh për maskonën. Dhe me thëmë, po lin jetë e re. Okej, okej. Nuk është e re, edhe mua më përqohë, sepse ka dhe mesaj. Është mesajë që na një person që nuk jeton më, po shpirti nuk vdes, po zhvendoset në një trup tjetër. Okej, super. Shohim një tjetër foto. Është Liza Koshi, aktore si Anna Wintour. Kjo më tepër ka bërë... Kjo është... Thjesht maskim, e? Po, thjesht një maskim, duke o bërë si një personazh tjetër, ndoshta. Kam ide, në shko? Kajsh, nuk është të trëmozet. A nuk të një pas një wow? Ska është. Në fakt, si kur tjetërsohet festa, sepse nuk ishëm të maskuar në mënyrë të frikshme, si the Gjimi, thjesht të maskuar... Kanë filluar fix, si vipat, bëjmë diqka, po diqka me qesharake, jo frinqme. Ka shumë që nga trojme karnevali dhe maskon dhe jo lyhen. Fix e unë karnevalin e kanë festuar shumë vite, edhe s'ka lidhje fare, kalojnë në karneval, nga kjo s'është fest karnevali, karnevali është gje bukur, maskimi dhe kjo është e problem, ajo që nuk e kuptojnë diferencen. Edhe në këtë rast... Edhe këtë kjo në veshje karnevali. E vërtet, kanë gatruar festën. Se karnevali është një gje bukur, s'ka lidhje fare, se është temë, po... është më pozitive. Të shëmë një foto tjetër. Këto janë veshje karnevali, prapë. Po, prapë një të gjë. Ja, bërë fiksi personajë dhe këtu. Është si Shreku, është Patrick Star, make-up artist si Shreku dhe vlaj si Fiona. Kjo masë të dishtë pak e frikshme, vlaj si Fiona. Vlaj si Fiona të bërë i përshtypje. Si ju duket? Prapë është në temë karnevale, aty rrinë. Po që në Amerikë duhet a kenë më të qartë, besoj. Vilës në Amerika, kanë lindu. Kanë lindu, si të da të besoj shumë. E kanë gatruar dhe këta? Jo, e kanë gatruar, e kanë kaluar për mos të friksuar, mos të bërë temë më friksuse, atë të detyrojnë, t'i kalojnë në... Ok. Po nga duen e ca vitën, eve që të fillojmë... Po ja, ju për shumull e keni kapur tamam festën, në? Ta mine u informuam. Pa tjetër. E ishim këtu. Ju keni arë tamam të frikshëm sot, kështu që ata duan një qiko. Po shumë që ju friksuam. Shumë një tjetër foto. Kemi Jennifer Lopez, por që është Liza Rajna, aktore. Jo, Jenny e ka tepruar. Është në kostumin Versace. Nuk në frikson. Pra për Halloween është vesh. Se kuptim se kanë, si që kishtë bërë edhe Kylie Jenner, gocën e vetë vogël, njësoj si Kylie. Edhe Kylie vetë që ishte bërë. E ishim bërë të dyja njësoj, apo jo? Ishim bërë po fejsi njësoj të dyja. Dhe kjo gjë nuk ka të bëj me festën, po si me ndoni, këto janë vipa që nuk kanë problemin e qëfar do thonë të tjerët. Se nuk gudzojnë pak me krimin? Shko kanë gudzuar, gëgja. Për Halloween. Ndoshta dhe janë lodhur, qëllim të sjeli diçka të re, dhe ndoshta me idenë të tyre sjelin diçka ndoshta të re, po është përmbysin atë idenë. Për të bërë frikë, nuk bëjnë atë lojveshe për flitet për ato, se pra për ato duan të bëjnë fundja. Vajtë qëllimin. Êshtë edhe që është i karakteri, vërtet vip mund të jetë, po... Qëfar shohim tani, nuk arritë një, më duket është Demi Lovato? Më duket, se ta është më të maskuar, nuk i t'indaloj asumë. Êshtë pak e frikshme kjo, po jo, prapë e karnevali? Qo se më del natën e rësirë, po. Të trëmë të, e? Po. Mua, jo, duket... Se duket e madhe kështu. Shumë edhe komplet e bardhë. Jo, se nuk e njoha. Kjo po, kjo është ideja. A, ty? Edhe kjo deri t'i kupo, e frikshme, duke me nduar me një... Mua më përqenë grimi. Kjo disi të duket grimi. Kjo që shumë e bukur si foto. Edhe lentet, pashtu. Lentet është një gjë tjetër që vendosët. Ekstra. Klodi, me qëfar produkt është, edhe ti Angelina, pa tjetë e do më dimosh, me qëfar produkt është bëhet një grim për Halloween, qëfar përdorët? Apostafat. Doan make-up normal që përdorët gjatë ditës? Jo, është normal, është apostafat për këtë punë. Është si në gjirim filmi, që mund të gjiroj një filmi dhe do realizohet. Qëfar bojrë ashtë janë? Apo... Të ndrejtën fix nuk e di, po e di që janë apostafat vetëm për këtë punë. Okej, sepse ne jemi vetëm të flokët, nuk e mbulojmë grimin.
E kuptoj. Jo, them në përgjithësi nëse vinë dhe kërkojnë. Sot që pash, vajza që më bëri grimin, ishte totalisht një gjë tjetër. Nuk është se unë e kisha pa. Është gjak, po është gjak, nuk është... Bojra? Gjak skenik. Po, nga atë që ka kam parë më tepër në YouTube që jam informuar, ekziston edhe fondatina e bardhë për ta bërë pjesën e fytyrës e bardhë dhe powder, që është pudra po njësoj e bardhë. Pastaj, në gjithë se ne do bëjmë diçka në kushtë shtëpime, një buskuq të kuq, lapsi zi, kush filloj shumë për të dhënë theksi, bizëm, po e thekson, buskuq të kuq. Pastaj janë po dhe si thanë, që këtë janë edhe bojrat që dhe pikturon. Po, dhe... Edhe bëhet me to një tip kolajsh. Dhe jo çdo kush mund të realizoj të grim. Dhe ta bëj unë vetë. Të gjë që kanë bërë, edhe në është originali 3D dhe bravo gocës që e ka bërë. Do dhe ko në fakt, ka nevojë të mund të bëjmë naturalisht, nuk e klasu kokë një vënd në shpijit. Jo, kështu si qeni, do dilni sante? Kështu si qeni, do dilni në për rrugë të Tiranës? Ne do dalim në rrugë të Tiranës, po në klab nuk arrin do të sepse jemi familjare, nuk arrin. Elvin, ti? Po e mendoj akoma se çfarë të bëj. Jo me këtë, mbas me diçka tjetër. Po do dalësh i grimuar. Angelina, ti do rish në shtëpi si vjet. Është sigurt që s'është ndonjë problem të paktën për mua dhe Xhimin që të dalësh në Tiranë. Kjo gjë mirë, s'do të kesh problem. Të paktën është një ditë që e din të gjithë se unë kam bërë këtë gjë. Është vërtet. Mirë, unë ju falenderoj shumë që erdhët këtu dhe do ju shoh tani në Tiranë kështu të grimuar. Faleminderit shumë. Ta them gëzuar Halloweenin, gëzuar Halloweenin. Faleminderit shumë. Shkojmë në pak minuta publicitet, rikthehemi pas pak.